Rina nuk e para lajmëroi se kë e kemi mysafir, ju ndoshta e kuptuat edhe nga kënga. Nëse në këngë ishin dy persona që kënduan dy repera. Njëri prej tyre kemi, është Ajsa Meti, reperi nga Shkupi, i cili së fundmi ka nxjerrur, domethënë tre ditë para tre ditësh ka nxjerr albumin e tij të fundmit të titulluar Boomerang. Do të flasim rreth albumit, rreth këngëve që e përbëjnë albumin, po një herë mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në 21 gradë. Mirëmbrëma, mirë se u gjetë. Edhe së dyti hiqi emocion. Do të munduam. Hiqi emocion atë gjuaj diku. Jemi drejt për së drejti, nuk e di a e ke qef punën e intervistave apo jo. Nuk e di, sot që më pengon, sot që kena pas eksperiencë deri sot, po çfarë them, nuk është që më pengon. Është i hapur, reperët dysi janë të hapur për biseda, edhe flasin lirshëm, flasin me duar, edhe nuk e kanë fort dert. Mirë, shiko se kur te flasin me duar, edhe unë flasë shumë me duar. Edhe më duke vetja për pak si një reperë. No, është vetë për natyrës. A i si, kjo është një këngë bashkëpunim e cila ka dalë për dy javësh nëse nuk gabohem. Ka që ka dalë dy javë, do me thonë me këtë këngë është paralajmëru që ka me dalë albumi. Është në bashkëpunim me Grimin, një reperë që punojnë atë njëtë në studio. Shumë projekte kena bashkë. Me këtë këngë e paralajmëruat edhe albumi ka dalë para 3 ditë. Po, desha të filloj me atë se a është kjo vetë një këngë bashkëpunim në albumin tënd, apo kjo edhe bashkëpunime të tjera? Jo, në albumi jo mba 7 këngë. Do me thonë, nuk jo është edhe lista shumë e gotë, po për arsye që o bo mrena 3 mujve, kena punu qaqë, në albumi jo me Grimin, është A-Lock edhe është Dado. Do me thonë edhe ka producenta që kom punu me 3 producenta, është 7 Beats, Andy Beats edhe Fistnik Beats. Dhe mos gaboj të gjithë këto repertë të cilës apo i përmende në bashkëpunim në album, janë nga Shkupe. Krejt jëmë prej Shkupe. Se nuk e ve ndosët të dalësh pak jashta Shkupe, po nga të tova, Shkupe, jena pak lokalist. Pra të arsia tua. Jo, ka me pas, mu më pëlqen, kur është dikush i mirë, gjithmonë ka respekt. Po nuk kjo një prej atymve që ose i shkruj, ose diçka, kështu që edhe me mundët me pas bashkëpunim me Kosove, me Ketë, ka repera që i respektoj, po ndështë atartë më ndohë. Nuk i reper nëse këngët e tua, tekstet, nuk i shkruan vetë. I ke shkruar të gjitha tekstet vetë të këtyre këngëve? Jo vetëm tekstet, edhe prej instrumentaleve, prej miksimit e krejt jënë bëme prej zeros vetë. Do me thonë, jënë punu në Jackpot Entertainment, aty ku jëmë të punu unë edhe Grimi, krejtë senët jënë bëme prej zeros. Nuk mund është me gjithë 10% që është e vjetë prej dikon tjetër. Do me thonë, ke hyrë fuqishëm në atë aspektin e krimtarisë. Kom prit 4 vjetë që më këthi fuqishëm. Kom pauzu 4 vjetë për më këthi. Tregon nga frymzohesh kështu për tekstet e këngëve, a përfshihet edhe realiteti shoqëror në Maqedoni, përsa i përket nështë a pjesës e shqiptarve? Nuk ka si realiteti, mundohemi mi hek njerës të pak për ati realitetit që është keq për të nga, për fat keq, po. Kujti këndon? Kujti këndon? Senëve aktuale, senë që po këndohet tash... Politikës? Punë veçuria? Ma mërë me një, jo, punë veçuria, jo, shqyqyr, jena shumë djenë të mirë. Rrugës, parave, femrave? Qa jo është qëllës, e kam bëhet tash qëllës, po une zakonisht për veti nuk... Nuk ma meronën shumë ajo pjesa me shkryj për diçka që s'jom. Njerës që jom rreth me e din, kur nuk largona prej asoj vijes, me deviju, që ajo që jom, që ato e shkryj. A i këndon pra dashuris? Dashuris, diri sot jo, po kur ti vjen koha kena mi kënu. Se a, nuk jeti që din të dua, shë e kështu? Di me da shumë, po... Se te e shkruaj vetëm atë që jam? Po. Po bjen ku ndërshtem tash me fjallët e tuaj, se di me dasht, ama dashnis nuk i ke këndu. Di me dasht, po kam i këndu kur t'vjen koha. Di me dasht, ama se du kërkane. Jo, për me dasht i du shumë. Okej, e di qëfar, ne po e dëgjojmë edhe një, e kemi bërë një përmbledhje kështu të këngëve nga albumi jëtë më i ri, edhe për të lishkuesi tanë që ta dini se për qëfar është fjalla, dhe pas ta i këtemi për sëri në studio. Sënëm zë nësjoni një vejnë tjetër e kom. Shumë i mirë plani, unë e bëjke qka e thom. E ty kanë me thom filani, shumë i smut mikrofon. Ta më kur sënëm afron kot nëse ti provon. Mose më imbeti, lypë ma një foto. Rrujë mirë portretin. Ty pëm do në thuje, unë e di sekretin. Ty pëm do në thuje, ty pëm do në thuje. Veq unë e nuk du ku që përveç lekit. Ty pëm do në thuje, mose më imbeti, lypë ma një foto.
rrye mirë për tretin. Ajsa, se një guri kërit gazja, nëjke dhe ati dasja, alkohole dhe ganqa, kriminal u di rasta, në neve mu kom s'ka qanca. Shive dhe shkupi shvejt marin masa. Ajsa, ku është baci është i mitë, tu po vrasje është i mitë, krejt kiju si është i mitë, Jo shimitë. Ku është baci është i mitë. U bo një ko që nuk kumbo rap, njerë cilur për comeback, artilleri kombo vet, ti ka që mjon për combat, mushty me do se kom njet, rima ta loj kom jet, shpatës prins. Une jo musta për kët loj me laps, loja mu mdjen si kur MVP, këta s'po dalin ja si kur mu bo kaps. U këthi, Mr. Boogie, të unë saluti, njëherë këthejna m'vjet, edhe qateri ju këputi, apet, të veni njët ku kete hupin vetim. Tankohen turnet fresh, pidu n'zarf, pidu cash, prap mu përsërit si flash, këshyre cash. Tankohen turnet fresh, pidu n'zarf, pidu cash, prap mu përsërit si flash, Baby, jom tu e req, tullun e jom të ndreq. Moj sekret nuk bon mu lec, jom me juve dos tun e jom veq. Me mojt me like the best ever, për këto ku mlon shumë net pa gjum. Money team like Mayweather, flash it i vesht barë si plum. Nuk o gjuk të qtet ti s'flin, nuk ku pikus do minut të mvlin. I njëti në rrug, i njëti s'kena dhe shof shumë largë e komite. Dëgjuat edhe një mix të këngave nga albumi Boomerang nga Ice. Tani do të pyesim, pyetëm 7 këngë përmban albumi. Po. Boomerang është kënga e cila përfaqëson albumin, apo jo? Po. Na trego pak pse Boomerang edhe cila është përmbajtja e këngës Boomerang. Dhe pse pikërisht ky emër? Boomerang, se çuçi thash, kom pauzu, kom prit 4 vjet për më kthy. Kena punu shumë gjatë asaj kohe, sot që kom ne shumë anësh, jo marr me muzikë. Shumica se kam prit që unë këthy, edhe unë këthy si Boomerang. Mirë. Për mbledhe asaj e qaj. Tashtë do të pyes ato pyetje të reperave që i bëhen. Kur thua 4 vjetë ke pauzuar, sigurisht të kara rastit të dëgjosh edhe këng të artistave të tjerë, të repereve të tjerë. Kë reper vlerëson më shumë ti nga Kosova ose Shqipria? Do pëndën Shqiptar, pa marë. Ose nga Maqedonia, sepse kanë filluar edhe këtu të bëhen shumë. Tashtë, reperat e mdhajt, pion ato që nga kanë hopë rrugën neve, kështu që meritojnë respekt krejt. Me vequn ajkon, s'po di, po... Pi Prishtinës është njëni që respektoj shumë, Emi, bon muzikë shumë të mirë. Do më thonë, do shta përdikon jo, po... E ndje muzikën e atina, bon muzikë shumë të mirë, ato e respektoj për tjerë, s'po di emra. S'po di emra, nuk dëshiron t'i përmendës, kështu në tjarës është famën. Jo, seriosisht, vetëm ajt njerë për njerë për i trive, për moshatarve që... Për vetëm emrave të mdhaj, tri nuk e di. Do më thënë, nuk është që kendo një emër nga këta të mdhenjë përfshirë, nuk e di, Noizi, Edri, këta që kendo një probleme. Për e këtymve që i përmende, krejt jënë të mirë. Për diri sa kanë qatë shumë sukses, së mund të shmirë. Tani do të pyes, a është për kushtim? Shikotar, Medina pas ka vendosë ato pytjet nga të smuse, ndërsa onë përbëhe me mira në këtë emisja. Si jam të nga smuse, onë besoj se dëshirojnë artistët të abojmë të pytje që të shprehen. A është ndo njëra nga këtë këngë dedikim në aspektin disë për ndo një reper tjetër? Jo, mërënda albumit nuk ka. As njëra? Jo, mërënda albumit nuk ka, si jena fokusu me bo punë vetë, nuk ka. Shumë artistë të cilët i futen skenës dhe cilët nështë ta dëshirojnë të ndërtojnë sa më shumë karierë gjatë viteve në vazhdim, përdorin këtë strategjin e të përmendurit ndo një artist tjetër ose të bërit kështu disa kundrejt dikujt. Tja, nuk e pa të arsyshme që ta bësh një gjëtë tjilë? Jo, nuk është që s'ka repera që më pengojnë, ka repera që më pengojnë shumë. E kush pengojnë? Më pengojnë shumë, e din kush më pengojnë. Edin ata? Po, edin. Edin, dhe me thënë. E jo, që përpengon. Nuk e kom zhjetë këtë rrugë se është letë bëhat dikush me hy në stratë në krahë temin, të më shanë mu, jo në të shanë dikon tjetër. Unë e kom me bëhë punë, kujti nevojitet me hy, letë më shanë mu. Dhe me thënë ti nuk do të bësh desë dhe i në momentin që dikush të bënë ty. Asnerë. E po, me të bëhë dikush ty, ja këthen. Ta shofë. Varët kush pas ka disiratur dhe rritë nështë. As një fjalli, do me thonë. As një, mrejnë albumet, as një.
Me cilin reper do ja kushtoj një dis? Një dis, nuk e di, thash, ka plot. Sa ka që, rinatia, bëjmë ato, ka muzikë të mirë, qatë ka muzikë të keqë. Me letra, kështu edhe pastaj, pa tjetër e kishtë përgjigjëse. Po, se kështu nuk po mundemi pak. Me opcione. Kjo plus për mu. Ti japim disa opcione, pastaj duhet të zgjedhësh. Sa është për mu. Mirë, atëre nësi unë një disë një bashkëpunim me cilin reper do të bëjë një bashkëpunim. Nga na pozitive të flasit, tash. Nuk e di, kisha bo me dikon që e respektoj. Në më thonë, për momentin prej të reperave të rinë. Si duhet dikush ta fitoj respektin tënë? Si e fiton dikush respektin tënë, dajsë? Po, repera në dërmjet veti, e ndjena ato kur dikush është që ajo është ka folin kanë, këdhe që është dikush tjetër. Mu, si që ka zova ma përpara, për momentin e respektoj e emin. Okej, unë duha të ndarëm dhe të Shkupi. E dim që ka shumë talenta, ka shumë artistë të cilët, edhe me cilët ti ke bashkëpunuar që bëjnë muzikë shumë e shumë ko. Por, letemi kështu, generalisht është më pak në fokus, në krasi me qytetet tjera, apo reperët nga qytetet tjera. Qëfar me ndonë së është probleme? Po nuk e di, në Shkupo kanë gjithë mund që ashtu, nuk jonë kanë sytë këthyme kana asë njëherë. Do me thonë edhe këngëtarë të mdhej që i kena pas, jonë kanë dyqysh këngëtarë të sezonës. A me ndonë që është mos përfilje nga artistët e mëdhenjë për kra artistëve të Shkupit, apo thjeshtë mos interesimi juaj që të bëheni bashkë me ta? Jo, është që shu të regohë asion vetëm une, jonë edhe plot tjerë që nuk i shkru në dikunë, sa do t'i madhë që jetë une, nuk shkru i ti me ma postu një kanga po diqka, nuk shkru i, sa do që t'i esh i madhë. Êshtë pun egoje? Po, sa do që t'i esh i madhë, muj me të respektu e krejt, me të shkru i me ma postu një kanga, me ma këthy një follow një sen, s'ka shansë. A për në shku për thome, edhe këngëtar tjerë që janë kanë këngëtar sezonën, nuk është dikush që ka hypë shumë nalte dhe ka nejtë një kodë gatë që aty. Ne na të munu që ato, me bo punë që me hypë nalte dhe që aty me mri. Kur jemi këtu, edhe unë desha të ndërli dhe Macedonia nuk është se për artistët, në fakt për reperët, ofronë shumë mundësi. Kemi nduar të dalësh në Kosovë, ndoshtë atë të deportosh, apo me ndonë gjatë gjithë kohës të qëndrosh këtu, edhe nëse nuk të ofroa taj mundësia popularitetit të cilin e dëshiron, se cilin e artist? Unë e besoj që me punë, me punë të mirë, me muzikë të mirë, ajo muzika mirë nuk njefë kufi. Kur të bësh muzikë të mirë, del jashtë kufive, shpërndash gjithka. Apo e vlerësojnë si muzikë të mirë këtë që po bënë, më trego pak për feedbackun e publikut? Albumin që e kena nëzirë, do më thonë, kom komplimentet mira, për njërzve që se kom pritë, se kom ditë që më gojnë, po kur e kom nëzirë, më kanë shkru, shumë mirë e kam pritë. Do më thonë, Shkupi e ka pritë shumë mirë. E ti, si është një ditë e jo, tja, rënë gjatë gjithë kohës në studio, apo edhe punon edhe... Gjusëm kohë, gjusëm kohë e rinë studio. Tash nuk jena të nejtë shumë, se jena në renovim studios, për që atë kena bo kongë shumë, që të kena përmenzirë, diri sa të renovojnë a studion, ta në kena më këthy halo ma fort, kështu që, qajo, njerë për njerë, jo mi dirë, nuk jom të në kohën studi. Është mjaft optimist Ajsi edhe premton shumë në fakt edhe do të qëndroj në Shkup, po të regon pak a të kanë përkra artistet e tjerë, të kanë shpërndarë këngën ose të kanë bërë një like. Pa i thënë të, se ti nuk i thua. Po, me që nuk i thua ti, edhe ata artistet jashtë kufive kanë, po edhe brenda të kanë përkrarë sa do pak. Përveç atymve që janë këto, që une këmë bashkëpunu tjertë jo, emrat më dhaj jo, ju të regova, se dush mi shkrujt, me lutë, une nuk e kom ato. Pa i shkruar. Ka me bo me punë që dikush, dikur me ma postu edhe di që ma ka postu, pse i ka pëlqy muzika. Nëse unë i aqoj ati, i thëmë, a mund është me postu ose në i sen. Mirë, po kjo është edhe album jo t'i parë, apo? Album jam i parë, po. Nuk është se presim me njëherë që ta shpërndajnë artistë më dhe, ose që t'ati. Ha pas hapi. Ndohë që 10 vite punon për një gjë dhe... Pikërështë, dhe bën një bum pas 10 vite, shpikërështë. Ka artista shumë të mdhaj që kam punu ma shumë se 10 vjetë, edhe kur kanë mri për njerë ma shumë se tjertë. Po, e vërtet, po, qëfar të bënd ty të veçanë, tani përgjigja besoj dhe tjetë jashtë modestis, tënde? Vetëm që ajo që jo në vetë, që punoj me njerës, që menoj njëtë sione, që e kena të njëtën film, do më thonë, krejtë mirën vesh në dërmjet vete, e dina se cilë qëfar ideje ka, në erë në lidhën ideat, se na të dalë për i vetë. Po, në hip-hop që bëna e përfshin edhe ndo një rrymë tjetër, këto treja që ka ndalë rap, trap, ajo, një rap, trap, kamet, besom, është muzike mirë edhe muzike keqë. Mund është me avnu vetëm një vinë mes, muzike e mirë, muzike e keqe, krejtë jo më bërgati njërë po të nguan. Ti beson që ka muzikë të mirë dhe muzikë të keqe? Ka muzikë të mirë, po ka dhe muzikë të keqe. Do më thona jo, muzika keqe
e mbulon këtë muzikën e mirë. Mm. Fat keq. Si gjithmonë ti shqiptar ç'është është. Mirë, po ku jemi shqiptarët në këtë rrymë muzikore? Ku jemi? Do të thonë jo vetëm në Maqedoni, por gjithsesi shqiptarët. Po, për hip hop. Për hip hop kanë artista shumë të mirë. Shumë mirë. Në krahasim me shtetet fqinjë që i kena, me venat që tu mangat, jena shumë të mirë. Nuk mundën më shtimi neve, me hip-hop shqip s'mundën më shtimi. Shikot, je edhe i ri nga mosha, o? Se këtu foli kështu me shumë sigurie, vetëm se. Po çfarë premton për të ardhme? Po të thonë... A jetë premtime së politikanta? Vetëm që na imbojnë a premtimet. Jena të pritë, mu kry studio, edhe po të thëmë, kom pushu 4 vjetë, kom material shumë, kom shka me tregu. Albumin e kom qitë për 3 muje gjysë e kena punu kretë, tash ku të bëhat studio, besoj kena me punu ma shumë për një kohë ma të gatë. Projekte tjera ka, kongë që i kena gati, jena të këshyrë mi bë me video, kanë me dalë shumë shpejt. Besoj për një muje ka me pas edhe 2 projekte tjera. Po shikom, besoj që duhet kesh menduar në lidhje me ndonjë strategji se si ta arrish suksesin. Dhe ndërto, besoj edhe rrjetet sociale bëjnë pjesë, që është një ndër resurset më të mira në kohët e sotit për të promovuar veten. Rrjetet sociale tregova. Nuk e bëj follow dikon, nuk e luti dikon. A pi blen followers? Jo, s'ka shans. A pi vën kështu sponsor të kë? Në album tash e kena bë me promote, po shkon mirë, çka po them, diçka çka mua më investu vet, po. A më prit për dikujt tjetër? A ke plan ti blesh viewsat ajo? Asnjëherë. Pse? A ke pyet, atë ka ardhë ndonjë ofertë që të thonë, atë i blenë, këto, këto, këto. Se ka këngëtarë që na kanë ardhë në studio edhe thonë, po, më shkruajnë me njëherë, sa del kënga, nuk e di ku shkruan, po shkruajnë, ka që para, ka që klikime. Pidina sa janë, edhe me çmime, edhe me kretë, mo janë bërë shumë famshme, janë bërë shumë famshme, ki, 30.000, 50.000, 100, 200, 1 milion. Klikime. Po, kështu që, të ne nuk ka shanse. Sa kushtojnë 30.000 klikime? Mas, që të regojnë atë tanë? Të regojnë zë bedi. I pasar ndo një ofertë, pasar. Jo, ka pas ofertë, apo si kena prënë. Ndo shta, shpeqer thojnë, kur ta kona me dikan, shumë mirë, muzike mirë, pe vlerësoj, ama shumë pak klikime. Nuk këmë lu në rojnë, për deri sa tim thu, kongën e kitë mirë. Oke, okay. Ajsë, na të regojnë edhe pak për planet në vazhdim që ta përmbyllim këtë po, bisetë për sonte. Po, dua dhe se ndoshta e din publiku, po unë nuk e di pse ajs emrin e kërë. Se është i akull, kështë është i ftohtë edhe kërë flenë. Jo, se ta di me dashtë, mirë, akulli nuk i me dashtë, ashtë i kanë djenja tipi. Êshtë ajo, po, është pjesë akullit. Po, kur vjenë zjarë aty për afër, shkrijet. Në zjarë, kur vjenë, po. Jo, nuk e di. Kohën që kom pauzu, kom menu shumë edhe për muzikë, edhe jashtë muzikës, jetë kështu. Do më thamë shpesher një ndonë emocione me njerës që zduhet e ta në qëtin mi bënd djenë ato këll që me këshyrë vetëm punën tane, mi majtë nga të vetit njerës që i donë për tjertë në dhimën. Ditën e mirë. Në dhimën. A, dhimën. Planet për të ardhme? Konga ka gati. Studio duke u renovu. Studio është duke u renovu edhe besoj për mrena mujit ka me dalë edhe një spot me kongë tre. Nga albumit? Ka më konë. Jo, prej albumit ka më konë kongëri. Ma albumi kena kry ma, e kena lansu qaj. Okej. Të falenderojmë shumë edhe që ishe këtu. I falenderojmë edhe suportuesit, mbështetësit e tu, që janë brava kamerave, nuk përshihen, edhe të presim herave tjera me shumë takë. Faleminderit, knatësia ishte imja, shihemi përsëri. Sukses, ajse, mi ruta popshme dhe projekte tjera, ndërsa të dashur qikues, tani do të shkojmë me një shkëputje të shkurtër, marketing, dhe rikthejmë me materialet të tjera në studio.